Të nderuar teleshikues nga edicioni orës 16 pas pak në lajme do të ndiqni. Kur Kongresi Amerikan miratonte rezolutën pro opozitës iraniane dhe kërkonte mbylljen e ambasadës së Iranit në Tiranë, mujahedinët organizuan një tubim të madh politik në kampin e Mazës. Opozita e Ayatollahëve deklaroi se jemi miq me popullin shqiptar. Identifikimi biometrik I votuesve duket se nuk do të jetë I thjeshtë zbatohet. Zëvendës ministri e Brendshme tha sot se 1.5 milion karta identiteti kanë skaduar. Afati I tyre u shty deri në fund të këtij viti, ndërsa vetëm gjysma e shtetasve kanë aplikuar për karta të reja. Numri I të shtruarve në spitalin infektiv ka kaluar 80, një shifër që ishte vendosur si kufi nga autoritetet shëndetësore për të riaplikuar masat shtrënguese. Nesër skadon edhe gjendja e fatkeqësisë natyrore, por nuk ka ende një njoftim nga qeveria nëse ajo do të shfuqizohet apo do të shtyhet. Është lejuar që sot fluturimi I avionëve të pasagjerëve nga aeroporti Nën Tereza dhe tragedet e udhëtarëve nga Durrësi dhe Vlora, por kompanitë duhet të negociojnë vetë me vendet pritëse për të mundësuar transportin e udhëtarëve si nga ajri, ashtu edhe nga deti. Vendimi për masën e sigurisë ndaj Viktor Marku do të jepet nesër pasi gjykata kërkoi kohë të shqyrtoj provat. Prokuroria është e bindur se brastësi I hekur ambillës është pikërisht Marku dhe mendimin e kamerave ka siguruar gjithë itinerarin e atentatorëve para krimit. Takimi I parë I fushatës së presidentit Trump konsiderohet një dështim nga mediat kundërshtare të presidentit, por shefi I fushatës ia faturon mungesën e njerëzve në takimin hapës thirrjeve të shumta të mediave sociale për rrezikun e infektimit nga koronavirusi. Dhe ju njohim tani më gjithësisht me materialet e përgatitura të nderuar teleshikues, kur Kongresi Amerikan miratonte rezolutën pro opozitës iraniane dhe kërkonte mbylljen e ambasadës së Iranit në Tiranë, mujahedinët organizuan një tubim të madh politik në kampin e Mazës. Opozita e Ayatollahëve deklaroi se ne do të luftojmë për një Iran demokratik ku feja të jetë e ndarë nga shteti. Kjo ishte atmosfera të shtunën pasdite deri në mbrëmje vonë në fshatin e Manzës, në periferi të Durrësit dhe pak kilometra nga Tirana, ku 3.000 mujahedinët iranian dhe përkrasit e tyre në përbot zhvilluan një konferencë virtuale online. Në kampin Ashraf 3 në Manzë u respektuan masat e qeverisë shqiptare për distancimin fizik mes pjesëmarrësve, por jo urdhri që ndalon tubimet masive politike pa mbaruar gjendja e jashtëzakonshme. Ky manifestim politik në Shqipëri opozitarëve iranian kundër pushtetit të Ali Khameneit ndodhi paralelisht me miratimin me konsensus politik nga Kongresi Amerikan të rezolutës që I bën thirrje qeverisë Rama të ndërpresë menjëherë marrëdhënie diplomatike me Iranin dhe të mbyllë ambasadën e tyre në Tiranë. Rezoluta e miratuar nga shumica e anëtarëve në dhomën e përfaqësuesve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka njohur të drejtën e popullit iranian për krijimin e një republike demokratike, jo bërthamore, bazuar në ndarjen e fesë të shtetit. Ne kemi krijuar marrëdhënie miqësore me Shqipërinë dhe njerëzit e saj, por dëshira jonë është që së shpejti të kthehemi në atë e çliruar nga regjimi. Për Teheranin, mujahedinët janë bandit, ndërsa fundi I mërkimit të tyre është I afërt. Në muajin janar, udhëheqësi I Iranit Ali Khamenei e cilësoi Shqipërinë si një vend me të vërtetë të keq dhe të mbrapsht evropian që strehon këta terroristë dhe tradhtar. Vendimi I Tiranës për strehimin e disidentëve iranian për të cilin ka deklaruar se është një mision humanitar në përputhje me traditën shqiptare të mikpritjes, ka çuar në frikën e sulmeve të mundshme akmarrëse nga Irani në territorin shqiptar. Vitin e kaluar, Shqipëria pretendoi se kishte shkatruar një komplot të mbështetur nga Teherani ndaj doboi ambasadorin dhe disa diplomatë iranian. Mek dhe njësitë e tij të rezistencës në Iran ka luajtur një rol kryesor në kryengritjet ndaj regjimit të Ali Khameneit, deklaroi ish senatori amerikan Roberto Ricelli. Sipas tij, të gjithë diktatorët do të vuajnë të njëjtin fund pasi njerëzit sa do të shtypur do të bëjnë të mundur ndryshimin. Në këtë konferencë virtuale nuk u pa të fliste në sallë apo në lidhje online ndonjë politikan shqiptar, të cilët nuk kanë munguar në evente të tilla në vitet e kaluara. Identifikimi biometrik I votuesve që u sankcionua në marrëveshjen politike për reformën elektorale u konsiderua
si një fitore e opozitës, por me sa duket e lashët janë për herë në prag. Zëvendës Ministria e Brendshme Rovena Vodo tha sot se 1.5 milion karta identiteti kanë skaduar. Afati tyre u shty deri në fund të këtij viti, ndërsa vetëm gjysma e shtetasve kanë aplikuar për karta të reja. Ndërsa Shqipëria po hyn në vitin e ri elektoral për zgjedhjet parlamentare dhe identifikimi elektronik i shtetasve është ndër pikat themelore të debatit politik, rreth 1.500.000 shtetasve ju ka skaduar afati i kartave të identitetit. Prej tyre, 700.000 veta ende nuk kanë aplikuar, sipas zëvendës ministres Voda. Përafërsisht numri atyre që duhet aplikojnë për pasaporta biometrike dhe që u skadojnë është mbi 1 milion, pra mbi 1 milion shtetas shqiptar, të cilët duhet të aplikojnë për pasaporta biometrike në vitin 2020, pasi një pjesë e madhe e tyre janë pajisur për herë të parë pra që në vitin 2010, ndërsa për karta identiteti ka qenë 1.500.000. 1.500.000 nga të cilët deri tani më shumë se gjysma, pra kemi rreth 800.000, 750, ndoshta 800 shtetas shqiptar që janë ripajisur me kartë identiteti, pra kanë marrë kartën e re dhe ngelet një sasi tjetër prej 700.000 shtetas që vijojnë pra që duhet patjetër të pajisjen me kartë identiteti. E njëjta situatë është edhe me 1 milion shtetas që u ka skaduar afati i përdorimit të pasaportës biometrike. Në këto kushte, qeveria me aktin normativ ka propozuar në parlament shtyrjet e afatit për aplikim për kartë identiteti dhe pasaport biometrike përtej 31 dhjetorit 2020. Sipas zëvendës ministre Voda, nuk pritet shtyrje tjetër. Zgjatja e afatit është parashikuar deri me 31 dhjetor, është realizuar në përputhje me ligjin për pajisjen e shtetasve shqiptar me pasaport për jashtë shtetit, të ndryshuar me ligjin numër 2 të vitit 2019 për një ndryshim pra në ligjin për pajisjen e shtetasve shqiptar me pasaport për jashtë shtetit. Ndërkaq shqiptarët nga mosha 75 vjeç e sipër nuk të duhet të rinovojnë pasaportat dhe kartat e identitetit, pasi do të jenë të vlefshme për aq kohë sa ata do të jetojnë. Presidenti Meta u shfaq sërish sot me shkopin tregues në një konferencë për shtyp, por kësaj radhe për të treguar çështjet për të cilat i dhanë të drejtë Komisioni i Venecias. Ai kundërshtoi përpjekjen që po bën mazhoranca për t'i hequr presidentit të drejtën e betimit të gjykatësve kushtetues. Dërsa socialistët dhe opozitarët e rinj po përgatiten që me një dispozitë të veçantë në kushtetut të heqin të drejtën që anëtarët e kushtetueses të bëjnë betimin në presidencë, Ilir Meta tha se Venecia ishte kundër kësaj ideje. Sipas presidentit, ekspertët e Venecias konfirmuan se betimi i gjyqtarëve të kushtetueses bëhet vetëm përpara presidentit dhe është parakush për legjitimitetin e mandatit të tyre. E vetmja ide që unë nuk e kundërshtoj dot moralisht për ndryshime kushtetuese nga ky kuvend është i presidentit të zgjedhur nga populli. Padyshim, një mekanizëm zhbllokues për betimin duhet kryer, por ai nuk mund të jetë një ligj, por duhet të akomodohet si një dispozitë brenda kushtetutës. Duke ju referuar opinionit të fundit të Komisionit të Venecias si në favor të tij, Meta tha se u konfirmua se socialistët bën gjithçka me veprime antiligjore për kapjen e gjykatës kushtetuese duke keq përdorur Ardian Dvoranin, ish kryetarin e shkarkuar të Komisionit të Emërimeve në Drejtësi. Për antishpifjen e rrëzuar po ashtu nga Venecia, Meta tha se ka ndodhur një akt i paprecedent. Antishpifjen ka ndodhur një akt i paprecedent. Ajo i rrëzuar është tani. Ai ka ndodhur një akt i paprecedent. Pse ka ndodhur akt i paprecedent? Sepse vetë Këshilli i Evropës e ka çuar në Venecia. As nuk duhet të ishte bën fare në diskutim kjo çështje. Në opinionin e fundit të Komisionit të Venecias thuhet se anëtarët e autoritetit të mediave audiovizive duhet të jenë të pavarur politikisht, ndryshe se ç'po ndodh me të parapërzgjedhurin e Ramës, Maklen Misha dhe 3 rivalët që po ashtu si ai vinë nga radhët e socialistëve. Është vënë në punë hidrocentrali i Moglicës në Devoll, vepra më e madhe hidroenergjetike ndërtuar pas periudhës së komunizmit. Kryeministri Rama dhe ministri Balluku ishin në hidrocentral ku theksuan se vitin tjetër do të nisë nga puna ndërtimi i veprës tjetër të madhe asaj të Skavicës. Nis shfrytëzimi i hecit të Moglicës, një nga projektet më të mëdha energjetike në vend. Digja e Moglicës është një nga më të lartat në botë në llojin e saj. Është me bërtham asfalti 167 metra gjatë. Ka një rezervuar afërsisht prej 375 milion metër kubuj. Dhe sfida në vetvete ka qenë pikërisht gjeologjia e këtij mjedisi,
Ekspertiza që duhej dhe për këtë arsye janë përfshirë më tepër se 23 komisi të ndryshme me ekspertizën që kanë pasur nga Diga. Deri në këtë centralë janë ndërtuar afërsisht 11 kilometra të tjerë të cilët sjellin ujë nga Diga pikërisht në centralën elektrike. Për kryeministrin Rama, ndërtimi i këtij hidrocentrali ka qenë një sfidë për autoritetet. Nisër hallesh të mëdha për projektin, edhe në radhë parë ndërtimi i rrugës, po edhe njësoj çështje tjera dhe më vjen shumë mirë që e kam dëgjuar edhe nga drejtuesit e kompanisë që përkundër perceptimit në Shqipëri janë ndier më mirë se në shumë vende të tjera nga pikpamja e seriozitetit. Hidrocentrali Skavicës është projekti i radhës në energjetik, ndërtimi së cilit do të fillojë vitin që vjen, ndërsa ende është në proces detajizimi i projektit. Numri i të shtruarve në spitalin infektiv ka kaluar 80, një shifër që ishte vendosur si kufi nga autoritetet shëndetësore për të riaplikuar masat shtrënguese. Në mesditë sot u shënua viktime 45, ndërsa ministria njoftoi se janë identifikuar 33 të prekur të rinj. Për herë të parë në vendin tonë, një person pas sëmundje të tjera shoqëruese humbi jetën nga COVID-19. Bëhet fjalë për një 62 vjeçar nga Tirana, që është viktima e 45 nga virusi. Ndërkohë vijon në rritje numri i rasteve që kërkojnë kujdes mjekësor. Shqetësuese janë edhe shifrat e pacientëve në gjendje të rëndë. Kemi 82 pacientë të shtruar, 10 prej tyre janë në terapi intensive, një rast është i intubuar. Ndërkohë është ulur ndjeshëm numri të infektuarve të rinj, ndërsa persona pozitiv ka vetëm në 4 bashki. Kanë rezultuar pozitiv vetëm 33 raste. Kryesisht janë raste të reja në proces hetimi apo dhe kontakte të rasteve të konfirmuara më parë. Shpërndarja gjeografike e rasteve të konfirmuar COVID-19 në 24 orë të fundit është përkatësisht 23 raste në Tiranë, 8 raste në Shkodër, 1 rast në Pogradec dhe 1 rast në Kamës. Rritje ka edhe përsa u përket shifrave të shëruarve. Kemi të shëruar 25 qytetarë dhe numri total i të shëruarve që nga fillimi i epidemisë është në nivelin e 1159 rasteve. Në vendin tonë, aktualisht janë aktiv 792 persona COVID-19. Sipas autoriteteve shëndetësore, nuk ka dobësim natyral të agresivitetit të virusit. Kjo situatë ka reflektuar faktin që kemi një ndërgjegjësim të ulët në respektimin e masave, por dhe prezencë të virusit me të njëjtën transmetueshmëri. Ndaj Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet qytetarëve të tregohen të kujdesshëm në ambientet e punës, aty ku ofrohen shërbime dhe në çdo ambient tjetër, për të respektuar masat e higjienës, distancën fizike, shmangni kontaktet dhe vendosni maskat kur nuk është e mundur të ruhet distanca. Gjendja e fatkeqësisë natyrore skadon. Nesër nuk ka ende një njoftim nga qeveria nëse ajo do të shfuqizohet apo do të shtyhet, por në 1 qershor kryeministri Rama kishte deklaruar se kjo gjendje mund të aplikohet vetëm për zonat bregdetare ku do të jetë dhe dyndja më e madhe e njerëzve për pushime. Nesër më 23 qershor përfundon gjendja e fatkeqësisë natyrore vendosur në 24 mars si pasojë e situatës nga COVID-19. Me rritjen e shifrave të prekurve me koronavirus, por edhe shtrimi të shtruarve në spitalin infektiv dhe jetët e humbura, pyetja që bëhet është se a do të ketë kthim pas dhe a do të shtyhet sërish gjendja e jashtëzakonshme. Pak ditë më parë, kryeministri Rama foli për një skenar të mundshëm. Pra nëse nuk do të kemi një shtyje të përgjithshme, nëse do të kemi një zonim, pra vetëm në vijën bregdetare, pa përfshirë zonat urbane, pra jo në Durrës, por për shembull në plazhin e Durrësit. Kjo është diçka që po e studiojmë. Por çfarë efekti do të ketë një vendim i tillë dhe sa mund të respektohet nga qytetarët gjatë sezonit të verës? Ndonse të dhënat që raportojnë nga Ministria e Shëndetësisë për koronavirusin janë shqetësuese, kjo nuk i ka penguar qytetarët që të shkojnë drejt Bregdetit, kryesisht gjatë fundjavave. Ata që kanë shfrytzuar motin e ngrohtë kanë qenë të shumtë edhe kur frekuentimi i plazhit ishte i ndaluar. Sipas studimeve, uji i detit nuk e transmeton virusin, por frika për infektim është në Bregdet. Edhe pse çadrat mund të jenë me distancën e nevojshme, sërish kontakti mes qytetarëve është i pashmangshëm në ambiente të tjera. Ecjet e mbrëmjes në shëtitoret e qyteteve turistike shkaktojnë një përqendrim të madh të njerëzve, po ashtu edhe frekuentimi i dyqaneve dhe lokaleve nga pushuesit.
bën paraprakisht të pamundur krijimin e distancës fizike. Pa përmendur këtu diskotekat dhe klubet e të rinjve, ku festa dhe alkooli i fshin shumë shpejt rrezikun nga virusi. Një vendim i tillë për gjendje të jashtëzakonshme përgjatë vijës bregdetare prek edhe sezonin turistik dhe dëmton në mënyrë të veçantë hotelet dhe sektorin. Shqipëria i hapi plazhet në një Qershor, duke ftuar qytetarët që pushimet i kalojnë brenda territorit, ndërsa një ftesë e tillë u bë pak ditë më parë edhe për kosovarët nga ministri i mjedisit Blendi Klosi. Nëse do të ketë një shtyrje të gjendjes së jashtëzakonshme, e përgjithshme apo e pjesshme, kjo do të vendoset nga komiteti i ngritur për koronavirusin. Është lejuar që sot fluturimi i avionëve të pasagjerëve nga aeroporti Nën Tereza dhe tragediet e udhëtarëve nga Durrësi dhe nga Vlora, por kompanitë duhet të negociojnë vetë me vendet pritëse për të mundësuar transportin e udhëtarëve si nga ajri, ashtu edhe nga deti. Pas 3 muajsh ndërprerje, Shqipëria hapi sot transportin ajror dhe atë detar. Tashmë nga aeroporti Rinasit nuk do të bëhen vetëm riadvesime, por lejohen të gjitha fluturimet. Kompanitë ajrore duhet të shprehin interes të autoritetet aviacionit të vendeve drejt të cilave duan që të bëjnë fluturimet. Fillimisht në Rinas do të lejohen të qarkullojnë shtetas rezident në vendet e Bashkimit Evropian ose qytetarë të cilët kanë emergjencë shëndetësore. E njëjta procedurë po ndiqet edhe për transportin detar. Nga porti i Vlorës edhe Durrësit ka nisur lundrimet por me kufizimet të ngjashme si në Rinas, ndërsa për qytetarët qarkullimi me tragete për në vendet fqinje do të lejohet duke filluar nga një korriku. Në një kohë kur janë hapur thuajse të gjitha aktivitetet, ende nuk ka një zgjidhje për transportin urban dhe atë ndërqytetas. Nga Ministria e Linjës nuk është dhënë asnjë datë për rifillimin e punës, ndërsa përfaqësues të sektorit kanë zhvilluar disa protesta ku kërkojnë një tjetër pagë lufte, heqje të aksizës së naftës dhe ulje të TVSH-s në 6%. Në Maqedoninë e Veriut situata vjen të jetë e rrezikshme gjatë 24 orëve të fundit u shënuan 9 viktima dhe u identifikuan 90 raste të reja. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit janë bërë 665 testime, kurse janë regjistruar 90 raste të reja me COVID-19. Instituti i Shëndetit Publik ka njoftuar për 48 pacientë të shëruar, 30 prej tyre vetëm në Shtyp. Ka ndëruar jetë 9 persona, 5 nga Shkupi, 2 nga Tetova, 1 nga Ohri dhe 1 tjetër nga Gostivari. Numri i përgjithshëm i të diagnostifikuarave me COVID-19 në vendin tonë shkon në 5196, numri të shëruarve në 1974, i viktimave në 247, kurse për momentin raste aktive shënohen 2975. Në nivel vendi, Ministria e Shëndetësisë njofton se janë bërë 51885 testime, kurse gjatë ditës nuk ka patur testime në kuadër të screeningut. Autoritetet shëndetësore njoftojnë se në klinikën infektive në Spitalin Teqshtatori gjithsej janë të shtruar 238 pacient, kurse në spitalin e improvizuar 11 pacient, kurse në spitalin e fëmijëve në Kozlë një pacient i moshuar pozitiv me COVID-19. Në spitalin e Manastirit dhe Shtipit gjithsej ka të shtruar 53 pacient, kurse në repartet infektive në Tetov, Ohër, Kumanov, Velez dhe Prilep gjithsej janë 76 pacient pozitiv apo të dyshuar me COVID-19. Qershori do të mbyllet me mot të paqëndrueshëm edhe pse temperaturat në fundjavë do të rriten deri në 36 gradë Celsius, rreshtet nuk do të mungojnë gjatë javës. Kjo javë ka filluar me temperatura të paqëndrueshme dhe me vranësira, por duke filluar nga dita e martë në vijim, temperatura do të rriten me disa gradë Celsius, duke kulmuar në fundjavë me deri 36 gradë Celsius. Në ditët në vijim pritet të kemi rritje të vlerave termike si në vlerat minimale dhe në ato maksimale, duke bërë që vlerat maksimale në urtësinë perëndimore deri në fundjavë të shënojnë vlerat 36 gradë Celsius, ndërsa vlerat minimale në zonat malore pritet të shkojnë në vlerat 14 apo 15 gradë Celsius. Ata që kanë zgjedhur të pushojnë këtë periudhë, motin do ta kenë të paqëndrueshëm, pavarësisht rritjes së temperaturave, sipas Meteoalb, rreshtet do të jenë prezent në të gjithë territorin e vendit. Pritet që sërish të kemi prezencë të vranësirave në territorin shqiptar dhe të rreshjeve të shiut. Më të dukshme këto vranësira dhe rreshje shiut do të mbeten në zonat malore, por pjesërisht dhe zonat qendrore. Gjithsesi, kjo verë do të jetë nga më të nxehta. Sipas parashikimeve, muajt korrik dhe gusht do të kenë temperatura me mbi 40 gradë Celsius.
Vendimi për masën e sigurisë ndaj Viktor Marku do të jepet nesër pasi gjykata kërkoi kohë të shqyrtojë provat. Prokuroria është e bindur se vrasësi i hekuran billës është pikërisht Marku dhe me ndihmën e kamerave të sigurisë në ambiente të ndryshme të Tiranës ka siguruar gjithë itinerarin e atentatorëve para krimit. Vendimi për masën e sigurisë ndaj Viktor Markut u shtyp për ditën e nesërme. Marku akuzohet nga policia si personi që krijoi atentatin ndaj hekuran billës mbrëmjen e 11 qershorit në Tiranë. Gjatë hetimit në polici, ai ka mohuar të ketë lidhje me ngjarjen, duke u justifikuar me faktin se ka qenë në Maltëzi gjatë gjithë kësaj kohe. Të njëjtën gjë tha edhe avokati i mbrojtës, Ilir Murati. Por nga ana jote nuk u konstatua një urdhënalimi dhe një proces verbal për ekzekutimin e urdhënalimit, e cila është aja e arrestimit ose ndalimit të shtetit. Megjithatë, organi i akuzës ka në dorë fakte që vërtetojnë të kundërtan, një pjesë të cilave disponohen nga Klan Plus. Bëhet fjalë për lëvizjet e fiksuara nga kamerat e sigurisë, nga mesdita e deri në orën 21:47 minuta, nga ana e autorit dhe bashkëpunëtorëve të tij. Ngjarjet zhvillohen me zonës së Astirit, Unazës së Madhe dhe komunës së Parisit. Janë këto 3 vende ku nga zbërthimi i kamerave dalin të paktën 3 persona dhe 3 automjete që u përdorën në përgatitjen dhe qëllimin e shënjestrës. Automjeti i parë që del në skenë është një Smart, i cili rreth orës 12:27 minuta të datës 11 qershor hyn në një nga lagjet e Astirit dhe pikërisht në këtë moment, siç thuhet në dosje, nga dera e parë majtas e automjetit Smart me targ AA 803 UK zbret një person në duke i gjatë, i veshur me të zeza, i cili vazhdon lëvizjen nga pjesa e pasme e makinës dhe nga ky moment humbet nga shikueshmëria e kameras. Pas makinës Smart vjen një automjet Mercedes-Benz dhe nga ky i fundit zbreti njëjti person që zbriti nga automjeti Smart, brenda të cilit duhet të ketë edhe një person të dytë. Pikërisht kjo makinë ka qenë ajo që ka çuar edhe në identifikimin e Viktor Markut. Automjeti ishte marrë me qira dhe ka qenë pronari ai që ka dëshmuar se makina e tij është marrë nga një person i quajtur Viktor Marku. Momentet e tjera ku janë fiksuar makinat janë në rrugën tek mbikalimi i kopshtit zoologjik, sërish duke ndjekur njëra tjetrën. Në orën 21:26 minuta, ata mbërrin para qendrës tregtare. Në orën 21:28, siç kanë fiksuar kamerat, personi që tashmë është identifikuar si Sebastiano Mali ka përdorur shumë telefonin e tij, që dukej se shkëmbente mesazhe me dikë. Në orën 21:37 minuta, automjeti Nissan pozicionohet në rrugën Prokop Mema dhe më pas thuhet në dokument, Mali ka qëndruar në një vend që të ofron fushpamje të plot. 7 minuta më pas, përpara kompleksit vjen automjeti BMW që i përkiste hekuran billës. Pikërisht në këto çaste, automjeti tip Nissan niset në drejtim të qendrës, por bën një ndalim të menjëhershëm, pa u kuptuar ndonjë arsye. 2 minuta më vonë, automjeti i tipit Nissan shkon në drejtim të automjetit të shënjecës, por me një shpejtësi të ulët, ndërsa automjeti tip Mercedes-Benz vjen 1 minutë më pas dhe i afrohet BMW-s. Në kamerë duket që automjeti Mercedes-Benz ka qenë me një shpejtësi të lartë kur ka gjuajtur. Këto prova të nxjerra nga policia e më pas të përpiluara edhe nga prokuroria, nuk dihet nëse do ta bindë gjykatën që të mbajnë fillimisht Viktor Marku në burg deri në procesin gjyqësor që do të vendosë për fajsinë ose pa fajsinë. Takimi i parë i fushatës së presidentit Trump konsiderohet një dështim dhe për këtë shefi i fushatës mund të largohet, por ai faturon mungesën e njerëzve në takimin hapës, thirrjeve të shumta në mediat sociale për mos pjesëmarrje për shkak të rrezikut të infektimit nga koronavirusi. Fushata e presidentit amerikan Donald Trump e mbajtur në Toulouse tregoi se qytetarët janë të pakënaqur me qeverisjen e tij. CNN, një media kritike ndaj presidentit, raporton se nisur nga pjesëmarrja shumë e ulët, shefi i fushatës së Trump, Brad Parscale, rrezikon të humbas vendin e punës. Parscale është shprehur se qindra mijëra njerëz kishin aplikuar për bileta, por rezultoi e kundërta, pasi stolat mbetën bosh. Mendohet se vetëm 6200 njerëz morën pjesë në tubim, shumë më pak nga herët e kaluara kur në fushatën e Trump mblidheshin mbi 12000 persona. Organizatorët e fushatës kishin ndërtuar edhe një skenë jashtë, pasi ishte thënë se pjesëmarrja do të ishte më e madhe. Ati priteshin që të mbaheshin fjallime të shkurtra nga Trump dhe Mike Pence, por dhe ato fjallime u anuluan. Ndërkaq që dhe vajza dhe dhëndri i kreut të shtëpisë së bardhë, të cilët janë gjithmonë të pranishëm në fushatat e tij, janë indinjuar me Parscale për keq menaxhimin e gjithë situatës. Nëpërmjet një postimi në Twitter, Parscale fajson protestuesit e lëvizjes Black Lives Matter, që bënin thirrje që të mos shkonin në atë tubim. Parscale gjithashtu fajsoi edhe mediat të cilët publikuan lajme të rreme duke paralajmëruar njerëzit që të qëndronin larg grumbullimeve për shkak të COVID-19. Përdoruesit e platformës së mediave sociale TikTok pretendojnë se i kanë bërë një shaka fushatës së Trumpit. Përpara tubimit ata postuan video duke kërkuar bileta për tubimin, por më pas deklaruan se nuk do të shkonin. Disa nga videot kanë bërë xhiro në rrjetit, ndërsa të tjerat u fshin shumë shpejt. Trump qëndron më mbrapa në sondazhe në krahasim me Joe Biden, në shtetet ku do të zhvillohen betejat më të rëndësishme elektorale.
Duket se toleranca ndaj presidentit Trump është zero, një këngë e zgjedhur nga stafi për të frymëzuar pjesëmarrësit në fushatë është konsideruar vjedhje nga familja e këngëtarit, e cila ka kërkuar ndalimin e menjëhershëm të përdorimit të saj në fushatën e presidentit aktual. Familja e këngëtarit të njohur amerikan të viteve 70, Tom Petty, i ka ndaluar presidentit amerikan Donald Trump që të përdori hitin e tij legjendar I Won't Back Down në fushatën elektorale. Sipas familjarëve të Tom, Trump nuk kishte asnjë autorizim që të përdorte këngën e tij për të bërë fushatë në kuadër të zgjedhjeve presidenciale që do të mbahej në nëntor. Tom Petty nuk do të dëshironte kurrë që kjo këngë e tij të përdori për një fushatë urrëties, ka deklaruar Dana, gruaja e Pettit. I Won't Back Down u luaj gjatë momentit kur kreu ishte pisëbardh hyrje në stadiumin Arena, aty ku do të mbahej edhe tubimi në Toulouse. Ndërkaq, organizatorët e fushatës së Trump nuk kanë komentuar në lidhje me këtë ngjarje. Trump, i cili shpresonte të ringjallë fushatën e tij të rizgjedhjes si president, kritikoi protestat antiracizëm që kanë përfshirë pjesën më të madhe të vendit që nga vrasja e George Floyd, i cili humbi jetën pasi u vra nga një policë në Minneapolis. E gjithë familja e Tom ka firmosur së fundmi peticionin kundër racizmit dhe diskriminimit të çdo lloji. Gruaja si dhe vajzat e këngëtarit janë shprehur se Petty besonte te demokracia, por presidenti amerikan nuk po tregon asnjë nga këto vlera të shenjta. Vetiti I Won't Back Down flet për shtypjen e njerëzve të gjitha komuniteteve që është bërë ndër vite. Edhe këngëtari kanadez Neil Young kundërshtoi hitin Rocking in the Free World, që u përdor nga Trump në vitin 2016 gjatë fushatës presidenciale. Madje dhe këngëtarja e muzikës pop Rihanna ka kundërshtuar gjithashtu përdorimin e këngëve të saj nga presidenti amerikan. Edhe në kushtet e karantinës, studentët e Universitetit të Arteve krijuan një krimtari që është bazuar në materialet që mund të gjendeshin në shtëpi dhe të frymëzuar nga jeta brenda mureve të banesës. Pandemia COVID-19 që ka përfshirë botën, ju ka shërbyer studentëve të Fakultetit të Arteve si frymëzim për të krijuar vepra mbi këtë temë. Të udhëhequr nga profesor Arben Bajo, që një herëzi është edhe kuratori i ekspozitës Pandemia, dhe të gjithë pedagogët e skulpturës dhe të qeramikës, studentët të kufizuar nga hapësirat e tyre familjare dhe individuale prodhuan art. Kartoni, letra, allçia, materiale të riciklueshme janë disa prej lëndëve që janë përdorur në krijimin e këtyre skulpturave. Kjo është një ekspozitë e cila vjen dhe si mbyllje e fund vitit akademik për një pjesë të studentëve, por gjithsesi ndoja toja që ky është një proces i cili ka lidhje jo thjesht me shkollën, por ka lidhje të gjitha me artin në përgjithësi, sepse këtu studentët nuk ekspozojnë thjesht punët e tyre të fundit, por krijojnë një marrëdhënie me hapësirën. Skulpturat mbartin tematika nga më të ndryshmet, tema që lidhen me aspekte intime, individuale, pra që vinë në forma eksistenciale, në forma poetike, në forma narrative, në varësi të situatës që po kalojnë njerëzit e cila realisht është akoma e paqartë. Ndërthurja e lirisë së kafshëve dhe izolimit të njeriut janë simbolikat kryesore të përdorura nga studentët, një ide kjo edhe nga skulptori Arben Bajo. Ekspozita Pandemia e hapur në Galerin Fab fton të gjithë vizitorët duke ruajtur distancën fizike si dhe duke respektuar rregullat e COVID-19 të shikojnë veprat e realizuara në kushte izolimi. Një kitar nuk mund të kushtoj kur $6 milion, por kur ajo është përdorur nga Kurt Cobain, po. Madje kur është përdorur në një nga performancat më të mira të historisë së muzikës, atëherë gara në ankant është edhe më e fortë. Kitarja e këngëtarit të njohur amerikan Kurt Cobain është shitur në një ankant për vlerën €6 milion. Më e shtrenjta është shitur deri më sot. Cobain, me kitaren akustike retro Martin D18E, luajti gjatë një shfaqje legjendare në MTV Unplugged në vitin 1993, vetëm 5 muaj para se të vdiste. Akanti u hap si fillim vetëm për $1 milion, por më pas shifra u rrit duke nisur edhe nga rëndësia që ka kjo vegël muzikore. Fitues u shpall Peter Friedman. Performanca akustike u mbajt në datën 18 nëntor të vitit 1993 dhe është konsideruar si ndër më të mirat e të gjitha kohrave. Friedman është shprehur se me këtë kitare po planifikon të nisë një tur ndërkombëtar, ku me të ardhurat do të mbështesë artistët të rinj. Ai e përshkruajti blerjen e kësaj kitare legjendare si shansin më të mirë në jetë. Kitarja u shit me kasën e saj e mbajtur nga Cobain, që i kishte dekoruar me një poster nga banda Poison Idea. Përpara saj, kitarja më e shtrenjtë e shitur në histori ishte e Fender Stratocaster, e mbajtur nga David Gilmour, lideri i Pink Floyd, me rreth $4 milion.
Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion lajme. Faleminderit që qëndruat me ne bashkë. Miru takofshim.